Last time live kishe shku live një 7000 veta. Po bish, ha? Që të bo? Si të vllaj? A jemi mirë? Lodhë më si shneti, ka shtëpia mirë. Ka ika i Shqipënia, ha? Iku problematiku në Shqipëni? E ma i qeti, sa jash problem. Mais quoi, est des salles? Genre, et tu mets ça dans chez moi. Ouais. A kuptoni, sa është njëna qëtu, rrini më një aktiv që shtu me mesazhe. Mos bëni këtë tash, arrrr, jo e kësi të i bythën, kapila. Lui, il aurait mis en, voilà, il aurait mis en story là, c'était bien passé. Il a pris la peine de prendre la voiture. Ishe me lej pa, po vlla, unë ishe të nejt. Kalova ne ku janë të që rrinë ke rruga. Pa i quni, është quni vogël, por shet mall shumë. I tha, i jevë, i tha, i përtiki shumë. Pa ishe pur mosh, mosh, tëra 40 ca vjeç. Si i thu lege, shumë, si i thu jevë, i thash. Jo, po kotë si njësh, atë që i fsha rob në mbjell, bra. Hola. A unë kisha girlfriendën, sa të mirë paska. J'espère aussi. iPhone 17. E ka kap tani ky pjellë motra ka. Oh, oh, t'as vu, oh. Se e pasës po dishim me fol, po. Qa qimi i kisha bona saj do zemër. Me këtë dhimje kokë që kam unë, On aurait fait pareil. e pse se më që ta, po, s'ta më punë. Non, mais il faisait ça avec l'iPhone. Kështu më ketan time po e morës, na. T'inquiète. Il a tout. Me shaka. Rob të dhe me pas të mi gëtë më, nuk jem gator, rob. Rob të kjo të kocët të tjerë, ale me të kingësh janë, janë ata francezi që janë. Asha jep si blytja. En fait, on Rob, si kam thonë në i gjomë, si ka s'me e, po si bje me kanë vari cars. A i kua? Po pse s'më dhe? Po pse s'më dhe, unë thashë, Nuk shkoj, në familjar. Non, non, le mi thonë i gjomë kështu, o vlla, në privatësi. Jo me gës mund syt njerëzve. Unë e kam qesh stilë, po, se se më rëtkari mi thonë ashtu syt njerëzve. Non, mais le soir, Qëta për shembull që nga mira. la vie Avec ton putain de chat, tu Je prends laquelle? Moi, je prends la souris. Tu vois, côté de Christophe Junior. Si ara do patriotës. Très ni devant. O, Barcelona është veni bekum për pije dhe këto janë të ftohtë njerëz. Mus mbat, mus mbat, o plak, se këtu në në motër do zi është qenë rajon ikën në Shqipëri. Kurse në Barcelona as në rajon nuk qe kush. Jo, po them shkon në rajon, me kam punën në polici, shkon në rajon që në Shqipëri. Po për punë sherri. Mais tout, mais on arrive, on arrive, on arrive. C'est combien l'entrée? Ça, ça. O, sa ka herës. Ha më çuna. Të sollën shtetin, pa ja pa qa shteti kanë me provu, pa sa rrugë ka i shteti, jo. Ja hakari. Erdhi Tumi, prit, prit. Prit, prit se erdha. L'Oréal, t'as kiffé. Hein. L'Oréal, t'as kiffé. Hein. Ouais, moi aussi j'ai kiffé. Le gjendë respekt të rritë. I fitova sot 1000 euro gati. Ouais. C'est genre, là, c'est. Ouais, I fitova 1000 euro sot. Bref. Tu mets la ligne, des trucs demain. Që bone? Ç'kemi? A kemi në TikTok në i qikë? Hajde këtu. Hajde këtu. Hajde marrë këtu, hajde. Hajde më qëtu. A ti thonë apo ta e ke për shtëpije? Hajde më shohë 4800 vet. Hajde se nuk qanë njëri. Hajde si e mbestime, po hajde këtu. Po që shajtën, a kupton të më shash ti mu, po që shajtën ty këtu, hajde. Mos e shani çuna sa mbes teme. Mos e shani. Se 4800 vet kje, rob. A herë mos bës i kin ngel me 3 vet në live të nejtë, por. Unë dy, hajde dua, dy. Pa i ke qi modën në po qa po me 3 vet. Dy. Qa bën? O me shku live i 300-400 vet, unë si ma TikTok me rob Allah, po ti e shpije. vipa, po ne jemi kështu. S'ka lidhje VIP-i mos emra, si VIP. Kum takon mua, dukem qo VIP-un, jetën reale. Ti je. Qi jam modën, një par çarap një javë. Vesh, VIP, qa VIP leshi? O lale, unë jam njeri më i thjeshtë se ekziston ty në rrjetet sociale. Ka emocione. unë. Ka emocione. A me tre vetër, por e shoh tre vetë në live ka, o vlla. Ja, i qojnë vetëm zemra, i qojnë, shi. Shi, vetëm zemra qojnë, rë. Sa i kanë qajtë? Po i thash, mos e preni, or të motë të një, shi vetëm zemra qojnë, po hy. Hy shive. Asnjë. Po se shajnë e përse, s'janë që ashtu këtarë, po këto po i gëcmove, po i bone si një shërëp të të shajnë. Për vetëm zemra. Ka frishe frikë çuna se mos e shanë. Po, po janë çuna të mirë më, po. Po ishe shpak, ishe lojë, rëp të motrat, e fitova o bish, 15.000 vetëm live o plak. Po, pa e më dun. Ërë, të të ariko, unë shumicën e kam, a janë adoleshenta, të vegjël, po janë djemë mirë. Me banditin, me banditin, e i kam një, banditi për Tropoje. Po, e kupton, të që ka që kanë mundësi, ne i shert apo ne i lek. Po i shif sharët, kostojnë bashkimi po fuqi. Shumë ma madhe, dikush të dole se ka aty, se s'janë këtë, me vërtet shumica janë të vegjël, s'kan, po del në njëri që ka, vlla, e kupton, ku ka shumë njerëz, del në njëri që është bële shul. Hajde, hajde sa të shajtë, qu zemra janë. Po bandita, e kam një. Hajde, mos shoni më zemër, respekte, shumë faleminderit. Hajde tash i mos e pam tash i. Pa ku e gjetë atë numrin Flori oficial më bisha, do gjej numrin e Florit oficial. Ai ta gjej numrin tim. Do i gjej më numrin e Florit. Shive motrën. Jam ka të shanë live, thot. Hapa tani banda qut më zemër tash i me na bëni kësi na eksitut ndjenjat. Hajde tash i boss, ju bënë llap, ju eksitova. Se e mora vesh tash. Na pish një gjë tjetër vllai. Faleminderit. Po si e do t'i ti do numrin e Florit oficial me bërë reklam kur unë jam njëri më i famshëm në rrjetet sociale. Ti tash i bjen në plak me thonë kush je tjerë varikar, sa kupton se s'njeh ty. Kjo je rrotkarja bë vetë o shoku, qa na fliqe kuksin. Du numrin e Florit oficial thot me bërë reklam, ndërkohë unë jam më i famshëm në rrjetet sociale. Po si tu rrire, ky që ka kare në në modër. Po i ka si që nga rrotë dekshin në rop. I edhe kuksian o plak, më ken jam nipi jot. Ti edhe s'ku mos të pas, fa mund të të vish ta bësh reklamë me unë. Një mosh mu, po qa kuksiani je? Ha, ha, lesht, lesht. Ma bet lesht, nuk e kam numrin ati. Se kam, hajt. Karin pjell, kush është kjo? Pa jam është i shoku jem, më bu. Do numrin e Florit. Hajde mrapa ta bëjmë. Okej, e bëjmë bashkë. Me dokumenta, më story në Instagram shkon 25.000, 26.000. Në TikTok shkon 20 e ca mijë. Qa do ti mo, 50.000 vetë me ta po, një gjanë që të reklamosh. Si që kujto ti, Florin oficial vdek familja, kanë qu shokët e mi makinën, asnjë se ka morë. Asnjë se ka morë në telefon, ja ka qu makinën me bo reklam, asnjë tek se ka morë në telefon. Na e keni bo Florin qia motrë në burë. Daja. Se s'me pa gjithë sa është i gocë që aty me varikarin. A është i gocë. E, o bish, qëta mush me amor, që lokale këtë fuqishëm qëta. Ja me mujt me amor, tha me ble. Jo me amor me zëmë, bu, se i qive nonën. Këtë balladin, ha. Më tha se ka vetëm lokalin. Sa pun ka marrë pjellë i thamë, sa? Fort punon unë më. Kjo është ai që ka AMG-n, që është Po, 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 e di. Ai qunë. Po ajo është nipi më duket. Ajo vllai. Vllai, ha? Dhe ai Sa e shikën që të ka majirën ato e myskën komplet si fis. Që atë si të smallë. ato që ka kena Ah, ato që keni respektu jo. vllai. Jo. Pa mirë ja ka bërë, ti lum karë, na mi ta shirë shqiptarë sa të na e shinë atë rëpshimët e tjerë. S'bëm xhelozëm, pa e shiu shqiptarë s'ma ka, e ku e shini rrosë si dhe bëm xheloz. O leje, leje, o leje, leje. Greca, pas ka hap adres Greca, që është kjo? O leje, leje, ku je o shqiptari i Maqedonisë? S'ke ka me futër, vetëm fusha nënën teme, s'kam me futër, jam prish me krejt. A? A ti armi moro shqiptar i Maqedonisë 200 eurëshin, se i në gjytë 1000 ca euro në TikTok. Hajde ti jap, 300 euro ja kam atit, Leo Masit, 300 ja kam atit tjetrit, Patriotit Pukjanit, të laj borës, të vari karin. Ose më shkruj në WhatsApp që ose si dënë. Rëp borxha që e një mos mu majtë, rëp. Se si le vend vetës për herë tjetër. Se si haku i kari, a kupton? Si a dhe. 300 euro, si 1000 euro. A je kam një? A le të dhonë e soflao, që leja ato ma beta, a le të dhonë e soflao, që ajo. Ale sot do e kari shtu. Ajdo ardhë. Po, prit se erdha. Ajde, ta zëmë, të zëmë. E, që ky djali, rëp. A është njëri shqiptar Maqedonisë. A njeh? Ja, ja njeh rëp tjetër edhe rëp të ditë. A punu fort mirë, që kjo. Qa, të brana po? Shqiptar Maqedonisë. Maqedoni. Pa sa shqiptar Maqedonisë ka, a plot. Kush a, e njeh unë? Po do ta njefsh. Shumë mos i po, a vjen këtu? Ke qetra. Qarkullon gjithë ditën këne e ke, po se di a arri ke mëqëria. Edhe mund ta njeh. pra. Po ka vite këtu, a djali mirë. Shef të dua. Shef të dua. A? Shef të dua. Qa thote? Shemson. Si kemi këtu? Veseli, Velesi, ha. A quni mirë. Se ti, mbasi. Qyre, kena shku me po Barcelonën. Ja se kena i shok Kosovës në në modra është djali mirë. E i dha 1000 euro për atë për qa ka për Aurelin këtu. 20 herë më ditë vjen. Vjen e merr followersa. A di kjo ke palestra? Pak marove mujore. E në vë, i mori ti. Mirë, a thash, nuk pa shumë fiks. E rrëzova gjithë. Po, po. Jo, dhe pak, po, pak, po, pra se e pata ata ujta unë, ato po. Cili ishte ai Toni? Kush ishte ai? Komento, hajde më hym drejtaret Toni. Hajde pas ta kam qi familje midis Brukselit. A në unë mbrapa me paguj, gjithë viti për një. Cili si janë shumë tonë këtu, unë si dalloj dot. I qova foto Më futëm drejtaret, qifsha motrën pjell. kur në barkote, ja provova. Hajde ta qi motrën njëra, ke byll qifsha rëp. Jo këtu, se këtu në qendër s'ke byll fare ti, po të vi me në event tjetër. Vetëm dil me ftyrë këtu me live hap. Po, qa do bë? O faje. Allah. Mashallah. Oh, Habibi. Unë kësha byllën o zët. Që ma shpërtheve karin. Sa marova për pjellë. Shu du në i pjellë të mirë, por me të bukur. Si që nga kafshare. U ta hënë kësha birën e byllës. Të muar me tonin, në i gare pjellë rëpsha, nëse në ikën pjellët. Ka të një tamane, po s'kam nerva, ja qifsha rëp në bjellë. Jam edhe jam lidhje, sa harrova. Hajde te kafja tjetër. Hajde te kari në bjellë. Nashta. O vlla, më dhem kryet shtu fort më burr, qia motrën. E dim ku do të shkojmë. Shkojmë pas të fshini lokalin që keni vetë. Me rap. E ke qenë atje? E di unë. A ti po shokur ju dhe. Sa kam buqet jem burr grup. Ose javën tjetër ma mirë. O sa e kare. Kena shok për qef, ne nuk shohim ashtu gjona është ne. Jo, të e, vetëm vesh pijama, asë gjë tjetër. Pa. Po të tushti. Vetëm gjeti. 5 5 për një. Jo pesë, i shive modës, unë s'jam Johnny Sins për men. Shive rëp pjell. S'jam experience madh, a kupton? Kaq e kam 3-4 muaj kam, po jam mirë, jo keq. Po më tapi një hap si të bëj adrenalinë të çuja. 3-4 muaj kam shqip gjysmën e Europës e kam shqip, kam shkordhu Europë, s'kam lënë pjell pa shqip. Sa kam lënë lëshit në Barcelonë. Që pas ka fut dy goma i herë ky. Pas ka fut dy më duket, a dy araba, apo ja. Apo një ka, se shërben aty. Apo kanë atje, kanë klientë, ja kanë. Ah. E, mos e shef shumë, se shumë e kishë. Po e di më, po ne, po e di më, po janë këtë plasaritje më por. Ja. Po sa është më në gjë se duket edhe në fytyrë jo. E çuna, rëni gati. S'ki ke palestra, fare, ha? Jo, bëj ke shpia, ka vazhdu bëj gira. Qa të bëj, nej pomp, nej girë, po pak aktivizohesh. Qa të bëj më vlla, vaj lesht. Çuna, a, ku jeni o shpirta? Sa që është mërzit. Shi prap kjo, këni thot mu, sa i pis je prap vje këtu, hajde prap.